Do të kam nderin të mirëpres ambasadorin Ferit Hoxha për fatësusin e përhershëm të Republikës së Shqipërisë pranë organizatës e Kombeve të Bashkuara. Ambasador, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Shqipëria ishte mjaft aktive gjatë këtij viti. Mund të them, pasi që jam dëshmitar që mund të krenohemi me arritjet e saj këtu në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Si e vlerësoni juve? Faleminderit për mundësinë për të bashkëbiseduar me ju. Është vërtet që ky vit ka qenë një vit dinamik, i mbushur me aktivitete dhe ndaj me ju mendimin që ka qenë një vit i suksesshëm për diplomacinë shqiptare, për aktivitetin e misionit shqiptar. Mund të them që kemi arritur ato që kishim përcaktuar si objektiva kryesore të aktivitetit të Shqipërisë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Arritja kryesore nuk është vetmja, është zgjedhja e Shqipërisë për herë të parë në Këshillin e të Drejtave të Njeriut për një mandat tërvjeçar që fillon me 1 janar 2015 mas pak javësh. Ambasador, për pos saj që prezentoni shtetin shqiptar Shqipërinë këtu në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, prezentoni edhe një ndihmoni, loboni edhe një shtetin tjetër shqiptar Kosovën. Asnjë gjë që ndodh në OKB në aktivitetin tonë nuk mund përjashtoj kurrë. Në asnjë moment, në asnjë aktivitet, në asnjë kohë, në asnjë sezon të vitit, kujdesin e veçantë që kemi për të pas parasysh gjithmonë gjithçka që lidhet direkt ose indirekt me Kosovën. Kosova është e pranishme në të gjitha debatet tona, në të gjitha mendimet tona, në të gjitha fjalimet tona, direkt ose indirekt, edhe ku nuk i përmendet emri. Meraku për të përfaqësuar interesat e shqiptarëve në tërësi, për të mbështetur Kosovën në veçantë, për të mbështetur qeverinë, për të mbështetur të gjitha zhvillimet pozitive që ndodhin në Kosovë apo që janë të lidhura me Kosovën, për të pushuar çdo lloj lajmi të mirë që ka të bëjë me Kosovën dhe fatmirësisht gjithmonë ka lajme të mira për Kosovën. Ky është një kujdes i përhershëm që ka misioni, që ka gjithë diplomacia shqiptare që nga autoritetet më të larta, kryeministri, ministri e të gjithë diplomatët shqiptar. Kështu që kjo është absolutisht një konstante e mirakut dhe aktivitetit tonë. Shqipëria gjithashtu u antarësua dhe me një asociacion të kulturës dhe bashkisë evropiane. Çka i sjell kjo Shqipëri? Çka do thotë kjo për Shqipërinë? Është e vërtetë që para dy ditësh misioni i Republikës së Shqipërisë pano OKB-s është pranuar si antar i asociuar në atë që quhet European Union Culture Institutes of New York. Është një antenë, një organizatë të Bashkimit Evropian, e cila mbledh institutet të ndryshme kulturore apo përfaqësi diplomatike të cilat kanë dhe aktivitet kulturor dhe në rajonet të ndryshme, pra në qytete të ndryshme, në qendra të ndryshme të veçanta, siç është dhe New York, janë vendet anëtare ose vendet kandidate të cilat me përfaqësitë e tyre të cilat merren me aktivitete kulturore, bashkohen për të qenë pjesë e një rrjeti për të bashkërenduar aktivitetet, për të koordinuar për aktivitetet kulturore dhe për ta bërë në tërësi aktivitetin kulturor të gjithë secilit vend pjesë e një shpalosje të vlerave kulturore evropiane. Në këtë rast, ishte kënaqësi për mua dhe për misionin shqiptar që t'i bashkohemi si vend kandidat tashmë, si vend i cili e ka bërë zgjedhjen për t'u afruar dhe për t'u antarësuar në kohë në Bashkimin Evropian, për t'i shtuar edhe këtu në New York, edhe pse jemi të dedikuar dhe kryesisht të përqendruar në aktivitetet e OKB-s, t'i shtojmë edhe dimensionin kulturor. Është një dimension i cili është ndër më të rëndësishmit dhe është i pandar nga diplomacia. Kultura është ajo që na definon, kultura është ajo që flet në emrin tonë dhe kurse jemi ne. Kultura është ADN-ja, është pasaporta jonë dhe nuk ka gjë më të çmuar se sa aktivitetit diplomatik të shtojmë edhe këtë pasaport të vlefshme kulturore në mënyrë që atë që ne e quajmë si rrugtimi ynë evropian të shtojmë edhe dimensionin e rëndësishëm kulturor të tjerët të na njohin më mirë dhe të na identifikojnë siç identifikohemi dhe ne me pjesët më të vëra dhe të çmuara të trashëgimisë kulturore evropiane. Ne jemi pjesë e Evropës dhe me kulturën mund ta dëshmojmë edhe më mirë.